Bëjpasi, Fjerit mbaroi 7 vite më parë, por hallet që u krijoi banorve që jetojnë për gjithë saj mbeten pa zgjidhje. Në Havaleas, Dërmanas, Pojan dhe Shtyllas, disa thonë se nuk kanë marrë dëm shpërblim për tokën që u morën për rrugën. Sot e sa vjet, unë dhe sot kësaj dite s'kam marrë lek. Sa është dëmi? Kam marrë 5 lymë aty dhe as lek, as gjë për gjë. Na thanë bëni dokumentat, i kemi bërë dokumentat sa herë, hiç asnjë gjë. Mes tyre një pjesë madje thonë se ende paguajnë qira për parcelat që nuk i kanë më në përdorim. Ne lekët si kemi marrë akoma të tokave, plus që paguajnë dhe qiranë e tokës. Të autostradës nuk më është zbritur. Mungesa e rrugëve dytësore, të cilat i pengojnë të shkojnë në ara, është një tjetër shqetësim, ndërsa disa akse janë bllokuar nga pronarët e tokave që ende nuk janë dëmshpërblyer. Në qofse unë do të çoj një thesë urreta çoj te toka, të shkojnë në Dërmanas, të kthehen mbrapsht, të vi aty edhe atje, në qofse do më lërë ai tjetër që këtu ky zotëria që ka tokën këtu nuk më lë, sepse s'ka marr lekët. Banorët thonë se prej vitesh enden me dokumente në zyrat e ministrive dhe institucioneve vendore, por deri më sot s'kan marr asnjë lek që u takon me ligj.